Përshëndetit të gjithëve, jam unë Soni nga podcasti Tematikat e Sonic. Dua t'ju lajmëroj që faqja për filma dhe serialet animuar me dublim shqip ka hapur një faqe Instagrami. Kush të dëshiroj, leti bëj follow për të ndjekur njoftimet e episodeve të reja apo dhe njoftimet të filmave të rinj. Gjithashtu, nëse na mbështesim me ndonjë share, do të ishte një ndihmë vërtet e madhe për ne. Ju falenderoj të gjithëve ju që na mbështesin dhe nëse dëshironi që podcasti Tematikat e Sonic të fillojë me një sezon të ri, atëherë na shkruani.